E majta franceze sulmoi të njëjtën presidentin Emmanuel Macron duke pretenduar se lëvizja e tyre ishte e vetmja që duhet të propozonte kryeministrin e ri të vendit. Kjo pasi Macron bëri thirrje për një koalicion të gjerë qeveritar pasi në raundin e dytë të zgjedhjeve të parakoshme parlamentare, asnjë forcë nuk arriti të siguronte shumicën absolute, por alianca Fronti i Ri Popullor e përbërë nga socialistët, komunistët, të gjelbrit dhe forca ekstremit të djathtë, Franca e papërkulur, arriti të dilte e para duke marrë 193 nga 577 vende në Asamblenë Kombëtare. Në një letër të hapur Macron, i cili ndodhi në Washington për të marrë pjesë në samitin e NATO-s, theksoi se askush nuk ishte fituar zgjedhje dhe bëri thirrje për gjetjen e gjuhës së përbashkët për një koalicion të gjerë qeveritar. Kreu i Partisë Socialiste Olivier Faure tha se Macron kishte dështuar në respektimin e votës së popullit francez, ndërsa themeluesi i Francës së papërkulur, Jean-Luc Mélenchon, u referua Macron si njeriu që shpërndau parlamentin, por sërish nuk thurret askënd për të krijuar qeverinë. Franca është kthyer në një monarki presidenciale që shpik rregullat e saj me kalimin e kohës, duke ju afruar gjithnjë e më shumë regjimit të lashtë, ku i vetmi rregull ishte çfarë i pëlqente princit, u shpreh Mélenchon. Letra e Macron ndërkohë duket se përjashton dhënien e një roli në koalicionin e ri qeveritar kësaj partie të ekstremit të majt. Dhe e njëjta gjë edhe për partinë e ekstremit të djathtë, Tubimi Kombëtar, që doli forcë e tretë me 143 deputet në zgjedhje. Udhëheqësja e kësaj partie, Marine Le Pen, letrën e Macron e quajti cirk të turpshëm. Por kjo letër nuk është pritur mirë edhe nga disa mbështetës të Macron. Nuk mund të krijohet një qeveri kombëtare uniteti me vetëm një kamp, u shpreh aleati Macron, François Bayrou për AFP, duke i bërë thirrje presidentit që të bashkonte dhe jo t'i përçante francezët.